E falenderojmë Allahun xhallahu xhanuhu krijuesin e gjithësisë, përshëndetje salavat e selamet ja dërgojmë me dashurinë e Allahut dhe dashurinë tonë Muhamedit alayhis salam. Familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, ne si njerëz duhet me kuptuar që Allahu xhallahu xhanuhu përderisa na ka dalluar përka komësia, përka nacionaliteti, në ka dalu edhe përka pomja, edhe përka ngjyra, edhe përka raca, edhe për nga besimi, edhe përka dituria, e në shumë aspekte Allah Gjeshon unë ka bëhu me dalu për njëni tjetërit. Andaj, kjo dalim është rahmeti Allah Gjeshon unë është në mshirë e tina, po duhet mu kuptu drejt, e jo mu keqë përdorë, ky dalim, çfarë do kategorie që i ta thonë, e me konë shkak që na me u përqanën me dveti. Edhe në momentet që mas pakti na u duhet përqamja, në momentet që mas pakti kem nevoj me pas kësi hidhrime edhe kësi inatësh në dërmet dveti, Allah Gjeshon unë Kur'an, në surën Hud, ajeti 118, thëtë, wa lau shaa rabbuke, le gjallën nase ummeta wahida. Me pas deshë zoti, i kishë bu njerëzit ketë një ummet, një popull, një besim, një natyre, me pas deshë. Po i ka buët ndryshëm. Në surën Ankebut, ajeti 43, thëtë Allah Gjelëshonë, wa tilke lë emthalu, nadribuha linnasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Këto shembuj që Allah Gjeshoni ka sjell në Kur'an, dhe ti kemi pru shembuj për njerëzit, po nuk i kuptojnë gjithë përveç ata që janë dietar, ata që janë dishëm. Dhe thot, ka dishëm, ka pak, ma pak dishëm, ka ignorant, ka kategorit ndryshme. Dhe thot, nuk janë ketë njerëzit njëjtë. Mirë po, nga njëherë ne po bim në atë smundjen shpirtërore, e këto e kam për qëllimin për gjithë, pa dalim, po sidomos neve që i na u kanë dhonë përgjithësit, me ron në atë smundjen shpirtërore që ka të bëj mbi vlerësimi vetë vetës, ose vetë pëlqimi, që une, ose na, ose ekipa, ose grupi, ose kushdo që janë ata, na kështu e dimë dhe kështu duhet me ndonë. E tani kjo vetë pëlqimi, nëse robin nuk e ka lidhjen me Zotin, e që ata që e kanë lidhjen me Zotin, ata e menagjojnë, ata e kanë kontrol nefsin e tyne, dërsa ai që se ka lidhen me Zotin, tani ky vetë pëlqim, kjo që i duket që vesh na dim, edhe vesh na i arrim gjonat, tani i buhet një Zot në vetë. E logaritë si Zot ato, qaj. Për këtë Allah thët, e farajt e menit tëkha dhe ilahehu hewa, e ashe a i cili, egon e vetë, egon e tina, e ka marë për Zëtë, qka ti thëtë bënë. E kjo tani nuk të lenë me lëshu për. Kjo të bënë që ti me menu që vish na po dim. Qështu duhet edhe s'duhet ndryshe. Po mirë për nuk kona e farë formë e bashkëpunimi ta, nuk kona e formë me qina muj me gjithë një mirë kuptim, një mes, një mesatare. Lëshok ne ai pak, lëshok ne ai pak edhe me gjithë një mirë kuptim për qëllime madhore. Apo jo, veqone duhet ato temën me që u derin fund. Qështu ja kum qitë synimin, atë qështu ka mu bu, së lëshoj për në ndryshe. Njëherë një për djetarët ndaj Imam Shafiu, Allah e pas më shiru, për një qashtje hinë debat me një nëzënës të vetën, mësusi me nëzënësën.
Edhe arrin na gjende që në zonë si buhet nervoz dhe të quhet del pej, pej klasës, del pej zyres, del pej gjamiës. I bum nervoz dhe shkon të shpia. Kur vjen më ramja, po kërset dera. Po thot, kjo thot, kush është? Kush po kërset? Pi thot aj, me amën, filoni, për mësusin e vetë. Ky në zonë si po thot, për kërejt, kush e ka që atë e mërë më ka shku me një, veç të mësus jam su ka shku me një, që mundet me kona dva. Dhe të kore që i la dirën për shumë mësusit. Shafiu. Edhe më tha, mas i ka i mërëna, o Junus, Junus e ka posin në një zonë si tina. Thët, na bashkujnë 100 qashtje, na bashkujnë, që jemi dakor, që jemi unik, 100 mesele na bashkujnë, e një që po në ndoj ka që ajo mja ujtë ty në 100 dhe. O, Junus, thët, ura që i kemi buë në dëtë lise, raportet e mira që i këna kriju, mos i presh ato, mos i shkatron, se bova ki vjen kuha që i kanë me të desht ato ura, apet me kalum tu. Na peshojmë se fymje, akuza, shantaje, pse smenujna njëjtë si njëni tjetëri, ma vonë, përshka në do një interesit që lidhet, ishe që të njëjtit bojnë bashkë, po dheri djetë gjitha e shomi, gjitha e fymi, gjitha e kuz, s'ka pas nevoj këto mu bëse, a përshe po vika momenti që po bashkëshë, pjo lidhë ka diçka interesit, e tani, ku janë ato që i kena prish më haraj, ku janë ato fymjet, ato shomjet, për këtë pithet imam Shafiu, në zonë zitë vetë, urat që i kena ndërtu, mos i shkatra, mos e mund në orë momenti që kanë, kanë me naudesht prapë më këthi me hesne për qatë ura. Dhe to, Junus, fitimi i zemrëve njerëzve, mi au fitu zemrën njerëzve, është ma e madhe, është ma e vlefshme, se sa me fitu një betejt, një debat që e ke bu me dikonin. Me fitu zemrat e popullit, me fitu zemrat e prindve, me fitu zemrat e nxënësave, është ma e madhe, ma e vlefshme, se sa me fitu një debat ose një bisedim që e ki me dikonin dhe me thonë, unë jam ujtë, a i ma mujti. Po këto gjona, për mi i pokështë, nuk ishe gjithë kush. Për mi i po gjonat madhore, për cilat duhet me lëshu pe, me ullë egon, nefsin e vetë, qofte a edhe të partijes. Pa kohë si njerës. Për këtë Allah për dhëtë, ille l'alimun, veç ata që janë dishëm, ata që kanë urësi, ata që kanë hikmet, ata i kuptojnë gjonat kështu. E Jakubi a.s. kur djemët e tina, 11 djemët, ja morën Jusufin e qumë për me mytë, e qumë për me mytë, edhe u këthim thanë, e ka hongër ujku. Jakubi a.s. e diti shumë mirë, se kur e po këmishën që sështë e shkyme kërkun, e këshim bo me gjakë, po kun s'kish shkyme këmisha, e kuptoj që është dalaveri tyne. Ama ju tha fëmijëve të vetë, ju jeni kriminela, juve duhet më ju qitë pe shpije, ju s'keni vend këtu. Po për mi mbojt vllaznit bashkum, Jakubi a.s. e mboj kënë zemrën e vetë, edhe pse e diki që ata jenë të mashtu, jenë të rajtë, po e mboj kënë zemrën e vetë, edhe nuk ja u thej këtë vërtitë. Për çka? Për mi mbojt bashku, për mus mu përqane me të veti. Haruni a.s. vloj Musës, të dytë pejgamber, kur Musa a.s. shkojnë takim me Zotin, e la Harunin përgjes për Beni Israelit. U qua atje Samiriu e ndërtoj një veç e buni, një zët e buni atje, në vend Zotit, në vend të Allahot me adhuruat viqin. Kër u këthy Musa a.s. dhe i po poplën Beni Israel që tash e këshin haru Zotin i cili para pak momentem i pështoj pe Faraonit, para pak momentem i pështoj Zotin i avqeli detin, e po në fuqien e Zotin, e po në ku drejten Allah gjithëshonu, që ka mundet me bu Zotin gjithësis, për pak moment e haru Zotin e vërtet, Zotin i cili i pështoj, ta që adhoresh i vishin. Kër u këthy Musa a.s. ju drejtu për gjesit ati që e galon menager, Harunit a.s. ato nisi me akuzu, e kopi për flok, qysh, tha o vlovja, këqënë, edhe në qoshtjet besimit,
Po adhurojnë diçka tjetër përveç Allahut xhëlalu. Tha ju më tut, tha që me bu me ndërhy, tha ki me më thonë ti mu i ke përqa publin. I ke përqa publin. Derin këtë gjendje, e kam pas frikë përqamin. Pse? Se e kam ditë që ka në gjonat madhore. E kam ditë që ka është uniteti. E ne jeme mas pakti në këtë situatë, në këtë gjendje për në avim këto idhënime, këto përqamje. Këto inate, cilat janë të parësyshme. E me qu poshtë, gjenerata e gjenerata. Për cilë, vallahi, billahi, as pozit, as opozit, s'kan me pështu pa dhonë lëgari. Që është dikush i cili çdo detaj ka me në amarë, pytja dhe më përgjithsi. Kur pejgamberi, a.s. e buni marveshin e Hudejbijes, në historinë islami njëhet marveshja Hudejbijes. E cilën marveshje, disa për i muslimanve e kundërshtojshin. Se ju do këtë që nuk është nevoja me bu se na jemi matë fort, e s'kem nevoj me lëshu për. Po me insistimin e pejgamberit al-islami cili ishte larkë pams, edhe shike që e ardhmi arë është një interes kësoj marveshjes, pejgamberi sa me arriti marveshje me përfaqësuesin delegumin e pabesimtarve kurejshve. Edhe kur deshtën me bu marveshjen, pejgamberi sa me tha duhet me shkrujt një marveshje. Për këto pika që i romë dakord, duhet me bu një marveshje. Edhe Suhejl ibn Amr, përfaqësuesi i Qurayshve, i pabesimtarve, e pranoi marrveshjen me pejgamberin e Zotit Mirko, mirë po pejgamberi son pi thot Aliut, shkruaje në marrveshje. Shkruaje marrveshjen mes Muhamedit, dërguimit të Zotit dhe përfaqësuesit të Qurayshve Suhejl ibn Amr. Ky Suhejl i thot Muhamedit alayhis salam, tha ju me shkruajt Muhamedit, dërguimit të Zotit. Tha nëse na ty të pranojmë që i dërgumi Zotit, pse kem nevojë tha na me pas luftën me vetin? Na ty të pranojmë si pejgamber tha. Çdo që fshihet tha ato i dërgumi Zotit. Mos e shkruaj. Pse pejgamberi sa Aliut fshihet. Fshihet. Ja Rasul Allah tha kur për Allahin tha se fshi kur. Dora jam me fshi i dërgumi Allahut ja. Pejgamberi sa i thot fshihet. Pejgamberi sa më larkë pams, që në qka është me ditë me menagju egon, nefsin, me ditë mi po gjonat ma largë, me kuptu qka është madhore, qka është që ja vlenë, pse për momentin dikush ka me thonë që po qysh lëshoj për bre, i nati bre, do është me konë larkë pams. Pejgamberi alison kure po që Aliju së paranën me fshi, tha kalzom, tha ku është të ne fshi, pejgamberi sa më. Edhe e fshiti, tha shkruje Muhamedi i Biri Abdullah. Edhe u arrit marveshja. Por rezultati kësaj marveshjes në këto bisedime shohin hajër të madh muslimanët masanira. E sot fatkeqësisht, edhe pse po na vdohet neve që kemi njerëz të ngritëm, kemi njerëz të dishëm, kemi njerëz të cilët vërtet duhet mu krenu me ta, mirë po janë momente cilat nuk po dinë mi menaxhu situatën. E tani po pësëm popli. E bol kemi pësu, bol kemi pas armiq, e bol kemi hale. Nuk është momenti që me pësu neve edhe gjeneratat tuna, shkaku i natëv që i kanë njerëzit në medveti. Allahu i vedisoft ata dhe neve, e na përmisoft, e kulu ka u liha dhe vëstafirullahi, vëllikum, vëstafiru, në huvë al-gafur, në huvë al-gafur.